Konf Industria ka reaguar për rritjen e shpejtë të çmimit të karburanteve në vend. Me anë të një deklarate, Konf Industria shpreh se kjo rritje rrezikon seriozisht pritshmëritë e parashikuara në buxhetin e shtetit në vitin 2011 për rritje ekonomike prej 5.5%, pasi industritë vendore të prodhimit dhe shërbimeve parashikohen të jenë sektorët më të prekur të ekonomisë kombëtare. Sipas Konf Industris, kjo situatë do të vijë për shkak të rënjes së aftësisë konkurruese të ekonomisë prodhuese vendase në krahasim me konkurrentët tregtare në rajon dhe më gjerë, si pasoj e ndikimit të mungesës së plot të kontrolit të tregut të karburanteve, jo vetëm në çmim, por mbi të gjitha në cilësinë e karburanteve. Konf Industria paralajmëron se pasoja që do të rrjedhin nga mungesa e rregullimit të tregut të karburanteve shkaktojnë rritje kostosh për biznesin, qytetarët dhe ekonominë kombëtare në tërësi, në shifra që tej kalojnë 150 milion euro në vit. Tregu i karburanteve në Shqipëri është tregu më i madh në vend, me një qarkullim vjetor 850 milion deri 1 miliard euro në vit, dhe me ndikim të fuqishëm në qëndrueshmërin dhe zhvillimin ekonomik tërësor. Mëtej, Konf Industria thekson se prej kohësh i ka kërkuar qeverisë të ndërhyjë për të përmirësuar sa më shpejt funksionimin e tregut strategjik të karburanteve, duke krijuar entin regulator të karburanteve. Një organizëm i tillë do të shërbente për të regulluar dhe kontroluar çmimin, cilësinë dhe licencimin operatorve tregtar. Enti regulatori karburanteve funksionon prej vitesh në vendet fëqinje, të cilat janë konkurente në çmim dhe në cilësinë e karburanteve në krahasim me Shqipërinë.